Partia për Veprim Demokratik të bimin e saj të radhës, e mbajti me banor nga njësit 4, 5 dhe 6. Para këti elektorati fjallin e mori kandidatja për deputete në Parlamentin Republikan, zonja Kadrija Ahmeti. Sfidat në PVD nuk kanë të ndalur. Njëherë ishte sfida të dalim, apo të mos dalim në zgjedhjet parlamentare. Ku ne si PVD i tham po zgjedhje parlamentare duke lën anash bojkotin. Sfida tjetër e radhës ishte a do të mund t'i grumbullojmë në shkrimet e duhuna për këto zgjedhje. Edhe atë sfide të i kalum fal elektoratit ton dhe aktivistëve tanë të cilët e dhanë kontributin e vetë në teren. Sfidën e radhës shpresoj edhe jam e sigur që do t'a të i kalojmë me 16 mars. Bojkoti nuk është patriotizm, mirë po mendoj se patriotizmi është kërkimi të drejtave tona kolektive në mes të Beogradit. Partit tjera të cilët e bojkotun zgjedhjet parlamentare nuk patën vizionin e qartë se shka do të arrinë me këto zgjedhje parlamentare. Jemi të vetëdijshëm se me zgjedhjet parlamentare, me zgjedhjen një mandati në Parlamentin Republikan, nuk do të mund të zgjidhim problemet tona me të cilat balafaqohemi. Mirë po, mos marja pjesë në këto zgjidhje nuk do të nashkonte për shtati neve, por do të shkonte për shtati pushtetit serb, sepse problemet tona do të mbeteshin të pa shpalosur. Me zgjidhjet parlamentare nuk i luhatet karrika askujt, por po e shoh se sa probleme kemi si në shëndetësi, arsim, kulturë. Me pushtetin lokal nuk arritëm të zgjidhim asnjë problem, përveç problemeve të asfaltit. Mendoj se është koha, është momenti që t'i themi po zgjedhjeve, të dalim në zgjedhje, të votojmë dhe të arrim të fitojmë një mandat në Parlamentin Republikan. Andaj juftoj të gjithve që me 16 mars të dilni, të votoni, të rrethoni numrin 19. Faleminderit. Gali Beqiri para qytetarëve theksoi se nëse të tjera subjekte nuk dëshirojnë të marrin pjesë, të paktën mos na pengojnë. Ne vazhdimisht kemi ndërkombëtar për çdo ditë. A bëjnë apel ndërkombëtar që të dalin në zgjedhje. Sot kam pasur përfaqësues, 4 përfaqësues të Odirit, të cilët i vëzhgojnë zgjedhjet dhe ka qenë kryeshefi i tyre ishte e rusë edhe lutë që ne të dalim në zgjedhje. Mirë po, për fatë keqë edhe të disa ndërkombëtar po harrojnë se njerëzit të cilët marrin pjesë pushtetet lokale në zgjedhjet, nuk marrin pjesë në zgjedhjet parlamentare, ata duhen të sankcionohen, duhen të dënohen, duhet të thuhet pse kjo, pse po ndodh kjo. Kur është çështja e tradhtijës, se a është tradhti me dalë apo është tradhti mos me dalë, argumente që janë në anën tonë se ne duhet të dalmi, këtë e ka thonë e qeveria Kosovës, këtë e ka thonë e qeveria e Shqipërisë, këtë e pëthojnë ndërkombëtarët, këtë duhet të thotë, këtë vullnet duhet të thonë edhe popullata e Luginës Preshevës. Kanë fillu të dalin si përfaqe paftirësit, rrenët, pse bojkotohen zgjedhjet parlamentare, po shifës se gjithnjë më tepër, faktorin ndërkombëtar, qeveria e Kosovës, qeveria e Serbisë, edhe thuhet se mo u harxhu tereni për manipulime, bashkangjitje me Kosovën, ndrymi kufive, ne duhem të jemi me Kosovë, ne kërkojmë këto gjana veç janë të ndërpreme këto nga faktorin ndërkombëtar. Kush cili është prej shqiptarëve që zdo mu bashku për Kosovën? Lugina Preshevë për zbrazet për zdo ditë. A ma mirë të kemi 1.000 punëtorë të qenë në vendet lirat punës e kërinimës në shkojnë në Evropë, këta njëz me fakultet që për zdo ditë në ikin, a ma mirë është të kemi vendet punës a flamurin. Qëqja flamurit është qëqja e nivellit pak më të lartë, ku duhet në ndimoj edhe Shqipëria edhe Kosova. Po qëqja vendet punës është shumë rëndësi. Por çdo ditë rinia po na shkon, por çdo ditë për zbrazët. Kemi pas 2003-shën, 13.500 nxënës në shkollat fillore të Luginës Preshevës, sot i kemi 10.270. Vitin e kaluar, 2013-2014, 4% e nxënësve është zvogëluar. 4% e nxënësve, merrem me mend sa arsimtarë jeshin pa punë, sa mësuese jeshin pa punë, sa edukatore jeshin pa punë. Kjo është brenga elementare e jonë që si ta majmë këtë popullata së matë me demagogji dhe me rrena, për interesat kombëtare duhet bashkohemi, por momente është në barëm spaku, nëse s'dalin votime
edhe mos na pengojnë, edhe mos na shesin shumë mend, mos na shesin shumë filozofi, se ata janë më patriota se sa na që përdalmi në zgjedhjet parlamentare. I faleminderoj, është dhe urime. Para të pranishme fjallin e morë dhe kryetari i partisë për veprim demokratik Riza Alimi, i cili theksoi rëndësinë e pjesëmarrjes në zgjedhjet parlamentare të dashme të marsit. Po shifët qartë se sa për pjesëmarrje në zgjedhje parlamentare, për kraja është me kangulje. Me kangulje derin kritikët shumë të ashpërta që po i drejtojnë u hezë politikë Preshevë Bujanoc për shkak bojkotit. Prishtinë, Tiranë, i njëjti qëndrim. Edhe nëse na opcionin politike kemi qartë, drejt, edhe qertë e kanë total gabim. Edhe to jo për diçka tjetër, po përveç për shkak të interesave të ngushta, për shkak të manipulimit me buxhetet lokale. Se çka, u mësu me marë, po jena politik, vota me marë, se na ju bashkojmë me Kosovë, po sa herë na bashkojmë? Me fjalë, 100 herë. Po në vepër, na pëndim ku jemi. Po dalën e po thojnë, zdujt me marë pjesë zgjedhje parlamentare, se e hekën gjyqin. E hekën lapidarin. Apo, s'po bon situata në arsima, në shëndetsia, gjitha këto lami tjera. Në një pjesë të madhe, apo shkalla e papunësisë rekorde. Në pjesë të madhe, një pjesë mirë, o faj tyre. Se ata kanë marë përgjegjësinë për pushtet lokal. Faktikisht, nëse zbon puna, ata duhet me tregu pse zbon puna, kure kanë marë përgjegjësinë. Dhe duhet thjesht japin përgjegje çka po bojnë, çka u bënojnë. Në anën tjetër, vetë s'po mujnë, se fondet shtetërore dihet janë ato në çdo shtet. Fondet e nivelit shtetëror janë kryesorët. Vendimet që i ka kuvendi republikan janë shumë me peshë më të madhe, me kompetenca më të madhe se kuvendi një komune. Edhe shumë e qartë se duhet zgjidhje edhe në atë nivel me kërku. Po këta çka? Vullnetarisht po dorëzohen. Zdojnë me marë në atë pjesë në atë fasë. Pjallon dikuj tjetër atë qashtje që duhet përfaqësu si jonë me pasë. Kujtë të realitet për ajapin që të rëgujnë tjetër? Po kryetari trupit koordinus. Kryetari trupit koordinus e ka caktu qeveria. Edhe ti një personi të imponu që s'ka kurfar vote, vullnetarisht pjallen aj me vendos për një populat. Për Preshevë, për Bujanoc, për Mendbetje. A ka drejt këta dikush me bo? A është e moralshme kjo? Sigur që so. A ka vlerë politike? Në aspekt politik kontra ti. Unë nuk di qka duhet mi thonë tjetër liderve këtu, kur çdo ambasador që po vjen, po mundohet me fjalonin më tjesht që mund të ketë diplomacia, shumë rast, do të thotë pa taktizu, se diplomat taktizojnë. Ama, a që kanë ullë nivelin, a që rast që në të ju folën, edhe aqë vrash në të folë, se mu konë të atë moral që me tregu që ka për jo folë, mi dhonë opinionit, s'ka në këtyr me dalë. S'ka në këtyr mu paracit për në opinion. Manipulimi me lapidarin është maj i pa moral shmi që mund me egzistu. Po na kemi dalë zjedhe ku jënë vrata. Kur jënë vrata dhe civil, se këta kanë luftu. Dhe luft, ka vrasi, ka gjakderdi. Po na të kohë për cilin po flasim, policia speciale, ushtria, ka vra njerës këtu, civil ka vra. I ka marë në pishpijës, kanë hup njerës. Jënë vra në punën e vetë. Edhe kemi dalë zgjedhje, edhe për vëdëj edhe për dëshej atër. Po na dulëm zgjedhje para 2 vjetëve. A, 2 ditë para zgjedhjeve, ju e dini qëfar trajtimi mizor kanë pas edhe kandidat për këshiltar që i kemi pas në Bujanoc. Kandidatit tonë për këshiltar kraju ka thy. E ka marë gjendarmeria, e ka mërgos, haname për qësë gjysorë. Kandidatët son ju kanë hinë shpe, nora 4 të mëngjesit.
Kanë drishtu me fmi, me pleq, me familje, me komplet familje. Atër nga si PVD kemi pas dilema. A me dal, a mës me dal mas dhe dhe në zjedi. Mbramje kemi nëru me mendjen mas kejt konsultimeve me profesus të ambasadës Amerikës dhe të SBS. Dhe nesin të bëjmë masovik që kemi pas vendosëm djetë me dal. Pi partive tjera s'ka pas dilema. Atë që ka shtru, qashqen se atë helbet që mos përdojnë me bojkotu. Kënë si ka ranë mërë. Dhe pikat tash ideja tash për lapidarin nuk përdojnë me da. Ka ndalë kër ju vëra dëshmort, kër ju vëra civilt, ka ndalë zjedje. E tash për qashqen e lapidarit, për cilën një pjesë për desin e mba kjo u heqje për shtetit lokal, se se ka bo asni procedurë ligjore, e kemi ndimu qasin edhe momentin, edhe thjesht kemi qenë unik për të mbrojt drejtën e lapidarit, edhe pse u konë me procedurë juridikore, se ka prek në parës, edhe u desh më konë unik. Mira ma, tash me manipulu me lapidarin, se përshka kë lapidarit së përdojnë me danë zjedje, kjo është demagogjie kullume. Ose, shka për të thotë, së përdojnë me zjedje, se më rëngjyqin. Po gjyqi u marë 2008-ën, punëtorë që lërgun janar 2010-ës, edhe pi gjyqit komunal u bo njësi gjyqësore. A na 2012-ën, a dullëm, edhe në zjedin lokale dhe parlamentarë. Pi ka i ranë mend tash, kur faktikisht s'ka pas në një ndryshim të mamë, njësia zjedore që ka pas bet, ka qenë vetëm për qashjet civile, jo për penale, jo për atë punën ma kryesore të gjyqit. Do me thonë, atër kur për një me u hek gjyqi, nuk ka pas fare as ide që të bojkotohet, atër kur ishin edhe lokalet edhe parlamentarët, e tash dalin edhe thojnë për shkak gjyqit nuk po dalin. Apo me thojnë për shkak papunësis madhe. Po papunësia madhe njësoj ishte edhe para dy vjetë. Pra ne këtu nuk ka tjetër interes për shkak këti, do të thotë brapavia e këti bojkoti, nuk ka tjetër pas interesave të ngoshta të udhëheqjeve partijake, interesave individuale të kryetarëve të partive dhe në një antarit të kryesis të jive, dhe se këtu s'ka fare të bënë me interesat e kësaj populatë. Ata ka bojkotu 2012-ën, PDSH-ja ka bojkotu të gjitha zgjedhjet, dhe shumë është e qartë, ata kanë pas vështirë elektoratin e tyre me thirrje, me dalë, me votu. Dhe mi pas thirrje, ju kishin dalë shumë pak. Edhe e njëjta do të kishin dalë edhe aty në Bujanovc, ata që kanë bojkotu. E tash, ti vota su posiguron, se ki fitu lokal për shkak bojkotit. Me strategjin e bojkotit zgjedhjeve parlamentare ki marë pojena për pushtet lokal. Edhe ata shumë qartë e kanë pas. Se me bo përshkak presionit Tiranës dhe Prishtinës, me pasdal në zgjedhjeve parlamentare, edhe me pasdasht ata meftu antarësine tyre për zgjedhje, ata do t'i kishin hu pozicionet për zgjedhjet arshme lokale. Mrenda tanë vitit kanë me arë delegacione me pa pozitën. Qëfar pozitë e ka është gjithë pakisat Sërbi? Ajo ligjet, si duhet, a du në mundru ligjet, nëse janë të mirë ligjet, apo zbatohen praktikë, me qëto punë, mrenda një viti, komision e mpani delegacione profesionalit të Unionit Evropian, kanë me monitoru gjendjen Sërbi. Edhe tash, ne do të shkanë një mund tonë, kryetari trupit koordinus. Do tjetë shumë i qartë qëndrimi ti. Shqiptarët s'ka kur farë problemi, i vetëmi problem është se ata s'po dojnë mi realizu drejta që me ligjet e veta Serbia për ja siguran. Japin deklaratet e Junuzit apo Tragmis e tjetrit, ku thojnë se i vetëmi opcion është bashkim me Kosovën, a i përthot me goja to. Edhe fundi që kap i dhem qeveris apo Serbis, pse përthot Tragmia, Junuzia, ma përpara Orhania, dikush, na po bashkomi se pranojmë Serbin, apo deputeti po na qënë rinin Beograd, me këto idiotizma ju i dini, i kemi ndëgju një qëndarë. Pra, këtu
jo ndo interpretime që nuk vlejnë, interpretime që janë shumë naive, peshë politike nuk kanë fare, gjithë që po vinë, po na tërheqin vrejqen se me këso politike nuk zgjidhen problemet e shqiptarëve nuk vinë Preshevës, po intereset po janë më të mëdha. Jo që s'po marrin dhe shtapi, din këtë punë. Mirë po, kur janë puna interesit, atëre, aj po është majnartë. Me motën është momenti për të vepruar partia për veprim demokratik bën thirrjet tek të gjithë qytetarët që janë pjesë e zgjedhjeve parlamentare, duke votuar listën e vetme shqiptare me numrin rendor 19.